Mbrëmjen e dieshme, Ministria e Shëndetësisë ka konfirmuar edhe 4 raste të reja me koronavirus, duke e çuar numrin e të prekurve në 6. 3 prej të infektuarve janë të afërm të PK-s, i cili mendohet se është pacienti 0 dhe që mund të jetë infektuar në Firenze të Italisë. Njëri prej 4 të prekurve që u konfirmua mbrëmjen e dieshme është një 31 vjeçar nga Tirana që nuk ka lidhje me familjen Kola. Ai ka pasur histori udhëtimi me Milanon 6 ditë më parë dhe është kthyer pas një qëndrimi të shkurtër 1 ditor në vendin fqinj. Pavarësisht se ka qëndruar vetëm 1 ditë në Milano, 31 vjeçari është infektuar. Mbrëmjen e dieshme strukturat shëndetësore i kanë kërkuar të riut nga Tirana informacione për të gjithë personat që ka takuar. Aktualisht, task force-a po kontakton këta persona që të qëndrojnë në banesa dhe se ambulanca do shkojë për të marrë gjak për të parë nëse janë të prekur. Janë dy pacientë që kanë sjellë koronavirusin në Shqipëri, PK-la, i cili kishte udhëtuar me makinën e tij personale në Itali, dhe një 31 vjeçar që qëndroi vetëm 1 ditë në Milano. Mbetet e dyshim sepse nuk u kontrollua 31 vjeçarin në aeroportin e Rinasit, pasi ka ardhur vetëm 6 ditë më parë. Ndërkohë, 5 anëtarët e familjes Kola, të cilët janë të prekur nga koronavirusi, po mbahen në karantinë në spitalin infektiv bashkë me 31 vjeçarin tjetër nga Tirana.